ditën e djeshme gjykata kushtetuese ka pranuar padinë që ju keni bërë sa i përket zgjedhjeve të 30 qershorit, në fakt nga një mori padish ka pranuar vetëm të tuajën dhe të presidentit të Republikës sa i përket çështjes së teatrit kombëtar. Si e keni lexuar këtë vendim dhe sa shpresoni që kjo gjykatë do të mund të shprehet në favorin e atyre pretendimeve që ju keni parashtruar për këtë proces? Gjykoj që është një lajm i mirë, është një lajm shumë i mirë. Është lajm shumë i mirë që gjykata kushtetuese ka pranuar, pra ka marrë në shqyrtim kërkesën për vlerësimin për antikushtetueshmërin që ne kemi kërkuar që të jetë të vlerësohet e tillë nga gjykata për procesin e 30 qershorit. Unë gjykoj që është një lajm i mirë për të gjithë shqiptarët. Sigurisht ajo që ne kaluam në vitin 2019 ka qenë shumë e rëndë. Shumë e rëndë kur bëhet fjalë për të drejtat tona për të zgjedhur në një proces të rregullt zgjedhor, për zgjedhjet e vitit 2019, pa diskutim është një lajm i mirë, shumë i mirë për shkodranët, të cilët arritën me shumë sakrifica dhe me shumë përpjekje që të stoponin marrëzin, dhe un kam besimin që ky proces do të shkojë deri në fund, do të shkojë me një vendimmarrje që do të duhet të bëhet nga një gjykatë funksionale. Në këtë moment e jemi kuptohet vazhdojmë që të presim që kjo gjykatë jetë funksionale dhe është domosdoshme që të jetë të tillë në mënyrë që të shqyrtohet në seancë plenare për sa ne kemi kërkuar në kërkesën tonë drejtuar kësaj gjykate. Se si dhe sa shpejt do të ndodhë kjo, kuptohet që presidenti, sikurse jemi të gjithë në DNI, ka nisur procedurën e vet kushtetuese ligjore për shpalljen e vendit vakant, për plotësimin e vendit vakant, dhe nga ana tjetër kuptohet duhet të sigurohet nëse ekziston vullneti politik për të pasuar pastaj, kuptohet edhe respektimi i procedurës ligjore të selektimit të përzgjedhjes për antarin tjetër të gjykatës kushtetuese, i cili të mund të garantojë që një trup që të ka quorumin të mund të marrë në shqyrtim në themel çështjen e kërkuar nga ana jon për gjykim dhe pastaj të kemi një vendimmarrje. Mendoj që sa më shpejt të bëhet kjo, aq më shpejt do të ketë një vendimmarrje të duhur jo vetëm për ne si kërkues, për shoqatën e bashkive të Shqipërisë, kryetaret e saj, por sidomos për bashkëqytetarët e për të gjithë shqiptarët kudo që janë. Në këto 23 faqe të ankimimit tuaj, fokusi kryesor është vetëm dekreti i presidentit. Mendoni që është argument i mjaftueshëm që kjo gjykatë të mund të shprehet pra, apo ka edhe faktet e tjera që ju i keni paraqitur në këto 23 faqe të ankesës tuaj? Në fakt janë disa arsyetime që nisin me dekretin e presidentit dhe pasojnë pastaj edhe me njësër argumentesh të tjera që lidhen pikrisht me kushtetutën dhe atë çfarë është paracaktuar, përcaktuar në kushtetut për të respektuar nga të gjitha institucionet në Shqipëri, kuptohet merë në konsiderat edhe pastaj edhe procedurat që do duhet të respektoheshin nga organi që merret me organizimin e zgjedhjeve në zbatim të kushtetutës dhe të kodit zgjedhor, dhe kuptohet edhe njësër problematikash të tjera që janë vërejtur gjatë para 30 qershorit, në 30 qershorit dhe pas 30 qershorit, duke qenë pjesë argumentimit të plot, shterues, të cilin fakt ne do të mund të parashtrojmë dhe mund të plotësojmë gjithashtu gjatë shqyrtimit të holësishëm që gjykata kushtetuese do të bëj. Opozita ka vënë në akuzë institucionet e reja të drejtësisë. A keni besim të krijimin e gjykatës kushtetuese kur do të jetë njëri e plotë? Fakti që ne kemi prezantuar një kërkesë në gjykatën kushtetuese duke besuar pikrisht në atë çfarë parashikon kushtetuta, që është institucioni që mund të gjykojë një çështje të tillë. Fakti që gjykata kushtetuese e ka marrë në shqyrtim, që do të thotë ka legjitimuar kërkuesin, ka legjitimuar edhe objektin e kësaj kërkese për këtë çështje, kjo mendoj që është pozitive. Sigurisht, pjesa pastaj që lidhet me funksionalitetin, me përzgjedhjen pikës pari, unë e thashë edhe më përpara, vullneti politik është shumë i rëndësishëm në këtë rast, lë për të dëshiruar në të gjithë kontekstin që jetojmë për ditë në Shqipëri, dhe unë pikrisht e nënvizova në fjalën time duke thënë që do duhet të lihet pikrisht legjitimitetit të procesit për të siguruar që ne të kemi një gjykatë kushtetuese që të gjykojë ashtu sikurse ne
Të gjithë shqiptarët pretendojmë. Dhe është gjykata, ndonjë gjykata më rëndësishme kur bëhet fjalë për çështje të tilla. Zotëmi, po diskutohet shumë në fakt që mund të kemi zgjedhje të parakohshme në muajin mars dhe natyrisht mund të kemi dy palë zgjedhje, gjithmonë nëse do të arrihet deri në atë periudhë shpreta dhe gjykata kushtetuese. Sa mendoni se mund të ketë zgjedhje të lira të ndershme dhe në përmbushje të asaj çfarë kërkojnë edhe institucionet ndërkombëtare në këtë situatë që sot ndodhet vendi, kur edhe vetë politika është e paqartë çfarë kërkon në fund fundit. Dhe me një sistem të ri zgjedhor gjithmonë. Do t'i referohem përsëri çështjes në gjykatën kushtetuese. Ne përmes adresimit të cënimit që është bërë kushtetutës, dekretit presidentit, si pjesë një akti që buron pikrisht nga drejta që i ka dhënë kushtetuta presidentit. Dhe më pas edhe njësër nejnësht të tjera që duhet të garantonin pikrisht zgjadhjen e lirë, duhet garantonin pluralizmin, duhet garantonin pjesë marje në votime, duhet garantonin pikrisht të drejta themelore të qytetarëve të Shqipërisë, ne kemi adresuar pikrisht disa nga problematika që lidhen pastaj me procesin zgjedhor, me atë çfarë ne kërkojmë. Kuptohet që në vendimarrjen që gjykata kushtetuese do të mund të adresoj edhe këto çështje që ne kemi kërkuar që të merren në shqyrtim si një proces fars që ka ndodhur me 30 qershor. Duke qenë i tillë, unë dua të shpresoj që gjykata kushtetuese të adresoj këto çështje në mënyrën e duhur ligjore dhe mendoj që kjo është mënyra më e mirë për t'i adresuar dhe nuk ka mënyrë tjetër. Pastaj pjesa tjetër që lidhet me zbatimin qoftë rekomandimeve në këtë rast të nivelit europian, të Bundestagut, të OSBE-dirit, të ambasadorëve në Shqipëri, të gjithë atyre që mbështesin një proces të lirë dhe të ndershëm në Shqipëri, dhe sigurisht i mbështetur edhe mbi bazën ligjore të një vendimi të gjykatës kushtetuese, patjetër që do të mund të jenë udhërrëfyeset kryesor të forumeve politike, por gjithmonë kur ka një vullnet. Kur nuk ka një vullnet politik, është e pamundur dhe kjo do të duhet të demonstrohet. Kuptohet që historiku jonë edhe i agravuar edhe kote fundit me denoncime që Partia Demokratike ka bërë, pa e faktojnë edhe e faktojnë më së miri, nuk mendoj që ka ngelur gjë pa u ezauruar në këtë drejtim, do duhet t'ia lëmë kohës në mënyrë që gjithsesi hap të ndërmerret ashtu si kurse duhet, pa u ngutur dhe pa dalë në përfundime.